ju nuk duhet ta biteni miragimin e njerëzve, edhe për faktin që gjua e përdorur në libër, të cilën unë e komplimentoj sepse më aq pak sa pash nga libri qof fillimin, është e shkruar mjaft mirë, sidomos për një libër elektoral, siç po pranohet gjithësisht që është, është e shkruar mjaft mirë. Dhe këtu thjesht u diskutua mbi, si thua, mundësinë e përdorimit jo vetëm tuaj si redaktore, që është më se normale, por ndoshta edhe të këshilltarëve për ta shkruar të libër që prap e theksoi. Nuk ka asgjë të keqe, por mendoj që e keqja qëndron në momentin që mund të fillojë të fshihet fakti që ka përfshirje të personave të tjerë në përmbajtjen e librit. Aq më tepër që u tha që libri përmban programin dhe programi dihet që zoti Basha nuk ka shkruar vetë, pra që këtu na dalin bashkëautorët e librit nëse ka pjesë të programit. Dhe pjesa tjetër dhe pjesa tjetër është që është shkruar në një stil, që nuk është e zotit Basha, as në shkrime, meqense nuk kemi, dhe nuk është as në mënyrën e tij të folur. Okej. Ku ja di stilin ti? Ai s'ka shkruar ndonjëherë, as nuk ka shkruar. Po them, nuk flet, as nuk flet. Shkrimi është ndryshe nga forma. Ju lutem, se ky është mendimi im. Ka një problem në momentin, nuk ju pretendoj të kem flamurin e kuptova. Tani ta dëgjoj Acën se nuk ka një problem, nëse flasim në studio nuk dëgjohet ajo. Alba, zonja Acka, kritikat publike nda njerëzve që nuk kanë munguar së përdori etikën nda jush, më duken të pavënda, sepse mund të kritikoj dhe unë momente tuajat, por që duhet jetë ky debati, gjithsesi. Se gjithsesi dhe ju jeni në opinion, për mendimin tim. Ne në bashkë nuk njemi, të mu vjen keq që ju bëni diversion fjalëve të mija. Unë nuk thash ato që ju nuk më citua drejt. Unë nuk citova fare. Fare nuk citova. Unë ju thash, ato pikpamje që janë në programin dhe që janë njëtet e programit Partisë Demokratike, sigurisht të kërë një reta në libën e Zotit Basha, sepse për fundit është lideri Partisë Demokratike dhe vjen me një program në fushat, apo jo, s'ka asgjë të keqe në këtë mes. A dhe unë stash që ka që të keqe, thjesht stash që këtu na dalin bashkë autor të libë. Okay. Përdesa ka pjesë e programit, nuk dalin bashkë Nuk dëgjojeni, më kuptoni, nuk dëgjojeni kur jeni të dy duke folur. Zonja Acka, po. Kështu që nuk ka asgjë të keqe nëse zoti Basha për pikpamjet e tij që kanë bërë me ekonominë, me kulturën, me qoftë edhe me gjë fushat e tjera, të këshillohet me këshilltarët e tij. Por të lutem, mash insinuar. Amen pra, shyshyr. Këtë po themi se nuk po e shajm, nuk e kuptoj pse ka një kompleks. Nuk po e shajm, kaq po themi. Ajo që po thuat. Po ta përfundoj, ju lutem. Ju lutem ta përfundoj atë. Është insinuat shumë e pavent. Që e gatunë në një magje shumë të pëlliqur, dhe më vjen keq që vjen edhe për ju tani që po e shikoj, që mendoni se zoti Basha nga që nuk ka shkruar sipas jush asnjë artikull, pas ka shkruar një libër. Po çfarë një libër, një gjë, një lider që ka, një djalë që ka studiuar, po ti zoti Zila, edhe ju, po tuleni tre muaj të ta shkruani një libër, katër muaj të ta shkruani një libër. Se jeni një djalë që jeni edukuar në Perëndim. Që shkjo logik. Po pa tjetër, unë kam shkruar më herët, zonja Acka, unë kam shkruar shumë artikuj, kam shkruar letërsi, shkruaj poezi, kam shkruar proz, askush nuk do abitin që se unë bëj liber. Dhe zoti Basha e përsëris, dhe unë nuk e kam asë kritik, asë një gjë, është drejtën e ti që tani del me një liber, nuk kam në problem. Kam bagoj unë, lutën, insinuata juaj duke thënë, ma nga duke ma thënë mua, në i famenyre, që unë pas kam futur duhur në libër. Unë jam thjesht një redaktor, në fakt, kam bërë gabim që kam me gjuhë redaktore, se është një redaktore, një profesoresh, një vajzë shumë e nderuar që një shumë i gjuhën, dhe ajo vajzë është marrë, ka bërë ato rikinituat që janë normale në tekst, mund t'i bërë dhe unë me një sugjerim fare të vogël, sepse jam njëri që jam marrë me letrat, ama, të bësh insinuata se natyre, dhe kusht ja pas kërka shkruar, zotit Basha, kë shumë e shumtuar.